largë pamësia. Niveli i ngritjes dhe i përsosmërisë së çdo njeriu vlerësohet në saj të nivelit të ideve dhe mendimeve të tij. Pra, çdo njeri ka nivel më të ngritur kur ai ka ide më të plota dhe më të përsosura. Njerëzit e vegjël kanë ide të vogla, kurse njerëzit e mëdhenj kanë ide të mëdha. Njerëzit me ide të mëdha janë largpamës, ndjehen sikur kanë ngelur mbrapa sepse vështrojnë më larg se ajo që kanë arritur. Në çdo nivel të lartë që ai mund të ketë arritur, e konsideron vetveten sikur ka ngelur mbrapa dhe motivon më tepër veten për të arritur kulmin absolut. Mirpo ai njeri, vizioni i të cilit janë vetëm katër muret e shtëpisë dhe lagjes së tij, nuk ndjen kurrë se ka ngelur mbrapa dhe nuk ka frikë se mund të ngelet një njeri i rëndom për shoqërinë, cili ka frikë nga rënja e nivelit të tij njerëzor, ai i cili mund të shkojë kupolën e malit. Imam Aliu në fjalimin e tij për rreth cilësive të devotshme thot: nga shenjat e besimtarve janë këto: kanë besim të fort, karakter të but, janë largpamës e të palëkundur në fen e Zotit dhe janë lakmitar në nxënjen e diturisë. Por njeriu largpamës shikon edhe të sotmen edhe të nesërmen, të sotmen e cila është kalimtare dhe të nesërmen e cila është krijuar engkas për të. Të sotmen e shfrytëzon për rastet e mira që i jepen për të fituar kënaqësinë e Zotit dhe përgatitet për rrugën e gjatë dhe pakthim të së nesërmes.